Në këtë botë të madhe, ti je kaq e vogël. E vogël fare. Por mund të bësh gjëra të mëdha. Për shembull, të duash natyrën, të kujdesesh për të. Të duash prindrit, të kujdesesh çdo çast për ta. Mos t'i braktisësh asnjë moment. Të duash familjen, të jesh besnik ndaj saj. Të duash veten tënde. Dhe këtë dashuri t'u transmetosh brezave që do të vinë, mënyrën se si gjeheti. Fillo tani.